Ditët e fundit të muajit prill sollën temperatura relativisht të larta, plot diell e njerëz të cilët morën edhe rrezet e para për këtë sezon. U duk se vera trukiti më herët se zakonisht, duke sjell kështu temperaturat të cilat arritën deri në 30 gradë Celsius. Shirat e rënë në ditët e para të muajit, maj sollën freski dhe një rënje graduale të temperaturave. Bregdeti i Durrësit, edhe pse në kohë jo shumë të përshtatshme për sa i përket motit, vazhdon të mbetet vendi ideal për të kaluar disa orë shplodhëse në dalgët e trazuara të detit. Ndryshe nga java e fundit e muajit prill, ku e gjithë gjatësia e bregdetit u shëndërua në shëtitore gjigande, në këtë ditë të fundit të javës së parë të muajit maj, nuk mund të flasim për një numër të lartë vizitorësh. Gjithsesi, edhe pse të pakët në numër, adhuruesit e bregdetit të ardhur kryesisht nga Tirana, por edhe më gjërë, kaluan disa orë shplodhëse, madje shumë prej tyre, edhe pse ndihej freskia pas shiu të rënë në orët e para të mëngjesit, qëndruan gjatë duke shëtitur me rroba banjë në anë të detit. Është kthyer në traditë tashmë, të paktën në ditët e fundit të javës, qindra qytetarë shkëputen nga përditshmëria e tyre për të kaluar disa orë ndryshe. Via bregdetare ofronte sot freskinë e munguar prej ditësh.